Sa do të ndikojë në rezultat ndryshimi i balancave politike në atë qark? E kam fjalën për kalimin e deputetit të LSI-s Agron Çela tek Partia Socialiste, që duket se ka marrë me vete edhe një pjesë të konsiderueshme të atyre që përllogariten mbështetës së tij. Dua të kujtoj gjithashtu se edhe lista e PS-s me kandidatët në pozicione dominuese në Këshillin Bashkiak të Shkodrës vjen prej LSI-s së shkëputur nga Zoti Meta. Pra, a janë këto dëme kolaterale që do ta kondicionojnë gjithsesi rezultatin final për Shkodrën? Jo, lista e këshilltarëve të Partisë Demokratike është një listë 100 herë më e mirë dhe më do më thanë se dhe më përfaqësuese se lista palës tjetër. Edhe këtë e thëmë bindje, se për ndryshës do e thoja. Nuk krahasot, është listë shkëlqyshe. Po për rrethana të tjera plotësuese që janë shumë komplementare kur flasim për Shkodrën. Di që ka një pak naci tek socialistët të Shkodrës për shkurjen e ish-deputetit të LSI-s aty. Si do përkthehet në vot, nuk e di, do ta shohim, por nuk kam dyshim në rezultatin që do merret përfundimtar. Po, nëse flasim për paralelen krahasimore mes dy kandidaturave kryesore, Benet Beci e Bart Spahia? Po, Shkodra është e qartë në orientimin e tij, është njësoj si të pyesësh për Vlorën, domethënë, a do ndryshojnë? Do thoni se kondicionimet sekondare jo, nuk hynë në këtë llogaritje për Shkodrën. Nuk kanë Shkoda do. Shiko, ka një problem të madh. Nërsa gjithë ne kemi një loj faj, përfshi vetën time. Ka 10 vite që në atë qytet ka zero investime. Zero, nuk e kam për retorik, nuk e kam për të bërë deklarat, nuk e kam. Është fakt dhe nuk ka gjë me të dhimshme se sa të mos qosh asnjë pjesë të buxhetit tënd në një pjesë të vendit që ti je kryeminister. Zoe Topalli, nuk e di nëse e keni dëgjuar, por profesues Partisë Socialiste. Më fal, do të them edhe një ketë se e kam. Në 4 vite janë larguar 38.000 vet nga qyteti i Shkodrës. Nuk ka punë, nuk ka të ardhura, nuk ka biznes, nuk ka asgjë. Është dhimbje më e madhe sa ta se ka mënyra të ndryshme për ta vrarë një qytet. Një në mënyrat është hiqi gjithë njerëzit edhe mos i qasi para.